Omnibus. Ja ve që po mbyllet, ka patur aktivitetet e rëndësishme organizuar nga Fondacioni Grek I Kulturës me rastin e 100 vjetorit të lindjes së poetit të madh grek, Odiseas Elitis, I cili në vitin 1979 është nderuar me Nobelin e letërsisë. Por ai nuk ishte vetëm një poet, por dhe një piktor që I përkiste rrymës së surrealizmit, dhe po ashtu si në poezi, ai dhe në pikturë përdori ngjyrimet dhe fantazinë e tij që shkonte përtej realitetit. Πάντοτε οι λέξεις που άρχισαν από έψιλον λάμδα, από το ελ, μου ασκούσαν μια μαγεία, είτε διότι είτε Ελλάδα, είτε η ελπίδα, είτε μια Ελένη που ίσως ήμουν τότε ερωτευμένος, μια η ελευθερία, όλα αυτές οι λέξεις που αρχίζουν από ελ, σκέφτηκα να το αρχίσω έτσι. Κατόπιν ήταν το γράμμα ύψιλον, που για μένα είναι το πιο ελληνικό γράμμα, άλλωστε νομίζω και οι Γάλλοι για να το λένε η Γκρέκ θα πει ότι είναι το ελληνικό. Και έβαλα μετά το L το Y. Δεν χρειαζόταν λοιπόν παρά να βάλω μια κατάληξη που να είναι και λίγο αρχαιοπρεπής αν θέλετε, ήτης. Και έτσι ενώ έψαχνα στην αρχή να βάλω κάτι μεταξύ του L και του της, έβαλα το Y και μπήκε το Ελίτης. Viti 2011 është shpallur nga Ministria Greke e Kulturës si viti I Odiseas Elitis, Nobelistit grek të poezisë në 100 vjetorin e tij të lindjes. Me këtë rast janë zhvilluar e do të zhvillojnë një sër aktivitetesh me qëllim njohjen e publikut me veprën e tij. Kjo do të ndodhë në të gjitha batrat e Fondacionit Grek të Kulturës në Barbotën, do të zgjasin më shumë se një muaj e do të përfshijnë ekspozita në formë digjitale dhe rrjedhje veprës letrare dhe vizuale e poetit, koncerte nga grupe muzikore dhe mbrëmje poetike me bazë poezinë e Elitisit. Po cili është identiteti poetik I Odiseas Elitis? Mendimi I Elitit përveç se në kufit e mbyllur të laboratorit artistik I përket edhe asaj që ai e quan ultësira e ngacmimeve tona perceptuese, një perceptim që vjen në ndryshim të plot me atë ekzistues, një shkathësi instinktive, mënyra të reja shpresë të poezisë moderne, me një zhbirim të holl të lindur dhe herëherë të re, por dhe me një shtysë të thellë lirie jetësore në kombinim me një fantazi të pasur të turjes së pamjeve drejt së cilës e shtynte surrealizmi. Një pejsazh me erë me det, ndjeshmëria e njeriut mesdhetar, bëri që Elitis të krijonte një poetikë të mrekullueshme dhe shumë pjellore, duke ngritur në këmbë gjithë pasurinë e gjuhës greke, nëpërmjet fazave të saj të ndryshme historike. Ngjizja erotike e botës, shëntrimi I ndjenjave, ripërvecimi I pafajësisë, e shumë elemente të tjerë si vajza ëngjël, limoni, pika e ujit, trupi I zhveshur, parajsa, të gjitha këto pamje të ndritshme bukurie, bëhen njësi në poetikën e Odiseas Elitis. Cili është poeti Elitis? Eliti është ai që krijoi tri Greqi, Greqin si pejsazh të privilegjuar natyror, Greqin si mënyrë historike dhe jetësore dhe Greqin ideale të përsosur. Nuk është thjesht himnizuesi I grekomanisë Egjeu të lulëzuar, është predikuesi I mrekullisë që mund të arrihet. Është ai që solli në art frymën e një romantizmi të fuqishëm, një heretik I një realiteti aktual që sjell motive themeltare dhe me poezinë e tij riharton të mirëqenat e saj drejt një drejtimi tjetër.